Përshëndetje nga emisioni Xhesin të 7. Sot jam në sheshin në Zahir Pajaziti për të pyetur ose për të marrë opinionin e qytetarëve se në qoftë se Kosova do të merrte pjesë në kampionatin Katari 2022, kujt nga politikanët apo nga trajnerët do t'i takonte posti i trajnerit të ekipit të Kosovës. Përshëndetje Bac. E kam. Nalde, se temën e kam të mirë. Prit një pak. Në qoftë se Kosova do të merrte pjesë në kampionatin botëror Katari, kujt për politikanëve do t'i takonte posti i trajnerit, posti i portierit edhe lojtarit së mos? Tash, posti i trajnerit do t'i takonte Fatmir Limës. Është menaxher i mirë. Është i zoti. Për tjetër çelike? Portierit. Portierit Albin Kurti, mishti portierit aty, tonë me adho gola. Kër, asë një së në nani. Po tani hupëm na si Kosovë. Po na, a pishtë të hupëm edhe sot. Edhe 23 vjetë mas lirimi na hupëm. A po mendore që jemi ka hupëm, a? A, po krejt. E, Sulmus? Sulmus e kështë alonë Hashim Thaqin. Aj, e shpan, edhe mi po video të sot, kuri imsoj ke me autoblindat policis, kamionat e shkive i gjujke në brue, Që që din me dho gullë? Din me dho gullë. Këm goja, kam deri. Po djem, a bon me pyti qka? Djem e një lodhë? Turkish. Bac, a bon me vedi qka? Vëlla qërën jem, që qajo shpion, që të shkodhojnë me full. Qysh për shpion, s'ko shpion amë? Cili? Qaj me ka, ja, s'o shpion. Hajde, për Mitrovica. Kena me të vidi shka për sport. A një e qëfar sport, duke që për vetëni për luft. Për luft e ka dole. Për luft kesh të fëllë e për ta. Që e për luft e kemi. Po që se të kesh morë pjesë Kosova në Katar. Për luft. Ja, valoj, pas se ka merë mjullë shu. Hazani me fulli qa? Që këko ka sportistë, për sport duna me të vidi shka? Anin, ka dole të është e bojmë një lafë në të shkurtë dhe e shqe që e dinë shumë mirë analizat. Qovë se kesh morë pjesë Kosova në Katar. Cilë për politikanin kështë e bojmë të trenerë, cilën për tjerë edhe cilën sulmus? Valoj, nuk e një heqë. Hisi një, a? Jo, valoj. A, si e kësajtë, hajtë. Ashtë tonë se lëshrej. Nalë shumë që jam. Si e, e mirë, e mirë si e, ti e lullë. Ja, që shumë shumë punë? Mirë, ti. Mesë letë. Ja, kom një si gazetarët, ashtë dhe ka morë një temë këtë gjatë mirë. Ti isha një pyti me ta bo. Në qëmë se kishë morë pjesë Kosova në Katarë. Kënë për politikanë e kishë morë trenerë, kënë për tjerë dhe kënë sëllëmësë. Trenerë? Pa. Kurtin. Trener, a? Trener. Po, portier? Portier, kusë ma e shkate për ty në? Glaukën. Glaukën, po. Edhe sulmus, sveshën. Pam dire qëmë, për gjithë, pam dire. Me pensionera, ku po më jek një bre? Kom një tempo të hecë, me bo më nëllë, ku po të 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 beqo u bo bre? A, gazetarën bo sëtë. U, të është për një. Kapitan Fatmir Azif, më ndëj, unë pëllim mesin, mirë, dhe dhecin, të gjithashtu një një kra, ose është të tjetën, ose të mojtën, e krymë me neve, më ndëj, Ramushin Pupelion, se tarë po shkojme me tonë të ljukëtës. Ramushin Mbrojtje, a? Barnë. Pa, mirë Mbrojtje, sa më bom 4, a? 4. 4. Për portjere kemë pak problem. Kështë një Mbrojtë si mirë? Ti gjojët ashtë? A, une. Qa që partije modhe, kini sa me gjithë një portjere? Jo, në përdu me i kombinohet gjitha
gjitha partitë. Më thon për a morën një ditë ndosjes. Me arabë një? Albinin, a vjen? Albinin për të apo morëm shumë gulla se. Po? Jo, li Albinin po lëm. Çka ke shënuar? Jo, jo. Çu jeni ani luaj? Nuro. Po, po. Ju të pozitës. Vallohi veç bëni intervistë një oni me tjetër. Se sa t'je në Albini e pat puna. Në Alde t'a mojmë, jem të mojmë një pyti për Katarim të t'a mojmë, se më t'a mojmë për politikë. E t'u isha olla del mirët me Albinin. Në qovë se kishë morë pjesë Kosovën Katar, kun pipole dhe kave kishë mojmë për tjerë, kun trajner, kun sulmos. E beonja e ma shqipakin ja për nërë, kështu me kureshte i këshyre, Kër janë që ta dy flamura, kjo i vërteti, ju një dhe a i Shqipnis, ma që është me atë Shqiponin, po... Jo, a i Shqipnis, a i është dhe ju një, pëse a i Shqiptarve? A, është bre. Normal, bre. Normal, bre. Mirë, vjës. Për Solmos është zëtë Haradinaj. Po. Për pro tjerë, e kësha bo Fatmirin. Po. Dhe për mbrojt, sa po, po. E kësha bo Haji Shalën. Bo në tashim gazetarë, se më politikanë. Je. Parëm dhejeri qëmë. Atë, e ri edhe më tutë. I kamera. A, jasë, më sëmë shtinë ato, se nuk... Bërë një më ka i venë, bërë një. Jesë, mësë sëmë kamera në dhe është me ato. Pa, tash relaxë. Parëm dhejeri. Parëm dhejeri të batë, parëm dhejeri. Apo më kohije me kohë gazetarë? Po, gjithë ka të një të kohije. A, parëm dhejeri. Orë jenë njeri universal. Të rinderë ashtë. Tonë kemi dhonë, sa kemi mujë. Bërë që kena bërë. Nuk ka detyrë ma detyrë, nuk ka detyrë ma madhë, nuk ka detyrë me ashajë se me që shërbim të atë. Tjerat janë dorës të. Parëm dhe. E kam një pytje për fund vitit, pak për relax. Banë, se ja, parëm dhe. Qovë se Kosova kështë morë pjesë në Katarë. Kënë për politikarëve kështë e bo për tjerë, kënë trajnerë, kënë në brejtës. Ma ke bërë një pytje... Sulmuzin mos arrazin, a vyni sulmuz të ashtë. Jo, une sulmuz, po të kanë zaj, gjithmonë e kësha marrë një të pëdukës. Të krajt të luftës, të luftës. Ata sulmuzin mirë, a? Ata sulmuzin mirë, janë të rep, edhe janë gëllashinuz, sakt janë, edhe kur nuk e këshin huqë. Për tjerë? Për tjerë e kësha marrë që të, për me thënë, lëdukën e kësha marrë. Lëdukën, këta gjithmonë kanë qenë mbrojtje, janë mbrojtje. Valoj e kësha marë Putinin. Që Putini marë? Një Putin që është këtu. Qatina i thonë emnin, unë tash... Isa Musa. Isa Musa. E trenera kënë e këshë lëon? A, trenera gjithë një apet për dëgjës e kësha marë. Apet për dëgjës? Apet për dëgjës, po. Cilin për shemëll? So këtu? Ja, bënë edhe ata, so gole. Një balivës të kësha po kadri veselin. Êshtë problem se këtë ljubin sulmuz më bopi i politikamve. Ti përzjedhë, ti e selektori. Por tja Glaukin së është i madhe në zënë gollën komplet. Po. Sulmuz... Kadri Veselin e kësha bu. Sulmuz. Po. Mirë. Trener ka qef Albini më bu, se aji është vigilant edhe një që anamet. Hajtë bënë edhe një qenë në sulmosë që të... Mes fushore kësha lanë Ramushën. Mes fushore? Po. Po. E kishë koordinuaj, mes atë. A përshën sa mire punë e ekipin, e fërëm djeri qëma. Sulmosë janë krejtë këta, që kjo është e kjesëja, edhe kishën të shtu. Edhe si kësus trenerësën për gjonë asë një, a? Trener, jo, edhe për trener ishin nga të rrugë, se kishën dhe ishtonë më konë trenera. E për tjerë? Për tjerë... S'kam i di. Sko, kush me mbrojta? Prej politikanve kretë sëllmujnë. Kretë sëllmujnë. E kush në mbrojnë? Tha, dirëso sëllmujnë, që shumë mbrojnë. Ha? E ti cilin e kështë e lonë? Parëm dhjerë. Malaj, pa ty pa kështë të përmë, duhet ko gja me emenu, se kemi kodra, ba, e kështë mujnë me bu një ekip ko gja të mirë. Jam të shumë i sigur, ta. Ha? Kriministën ishë kriministën e kështë alonë është në portjera, Abdullaj, se këtë din me... Portjera Abdullaj. Me mbrojt, po. Pak ishë kurët, bre, se ne... Po me që thatë me në që... E kishë mbrojt. E kishë mbrojt, për mbrojt jo shumë i mirë. E Sulmos? Sulmos një 2-3 kështë qitë, për në... Kriministën aktual me gjasë, po. Sulmos, po. Po edhe ishë kriministët për para, një 2 tjerin konë shumë mirë për Sulmos gjithashtu.
E trener, kënë e këshëm lënë? Por trener, zëdi, nuk e kom në ideje. Zëti Shala, falemderit që më përkuen. A më drëgan, qysh ke puna si gazetarë? Sporë, ju falemderit juve që më keni punësu tash në televizorin e juj. Si gazetarë është puna ma vështira se sa edhe si në shtëj edhe se sa në politikë. Ishtë zakonisht e vështirë, po ishtë shumë e mirë sepse përmërshë e mendimit të ndryshme nga qytetarët. Kontakti me qytetarët njeri mësën shumë. Shku që ju falenderoj shumë për këtë mundësi që më keni dhënë të komunikoj me disa qytetarët në sheshin në Zaire Pajazitit. A më ndonë që ishe koni mirë si gazetarë? Nuk e di, këto këtë vërësim du të me dhënë pupti. Johën edhe shikushmeria në televizorë, se të tash ma shumë poponu dhe për shikushmeri se sa a oj mirë e këtë, po për vështirë eshtë, e kështë e vështirë. Tash për t'i parashtrejë në ty pyte që i bone për qytetarë, pra. Kanë në kështë e boti trener, kanë portier, edhe kanë kapitan. Edhe së në musë. Pi politikanë, va? Kogja ka i pëtë shone, më do ke pëtje e letë, po kogja vështirë. Tash portjerë kërë është një vjusën, sepse nuk bile qatë përët mund më ru, se tjetës janë s'pa mund më ru. Po, Sulmus, tash në pozitë ma Sulmus e Ramushi s'po ka. Edhe kështu ashtu është të kësha la Sulmus. Kurse të... Kapitan? Kapiteni ka posë hija Ashimit, po fatkesish në kërshë, po prape kësha lau Ashimit. Kësha prej derit ish këthy së kësha që komtarën në kampion. Vëllëm trener? Trener, unë me lau pelom, e lau ma, kadrijen me lau im. Ti rezervist? Unë në bankën në rezervës edhe. Përëm derit për ju. Trener Ashim Thasin, Sulmus, besoj që trajner jo gabim e kam. Trajner Jakub Krasnicin, Sulmus Hashim Thacin, mbrojtës për besë Ramon, Rustem Mustafën edhe ty. Mbrojtës ala? Po, mbrojtës. Në bënk rezerv, le mund bënk rezerv? Jo, në bënk rezerv, Fatmir Limën e këshalon se mund bënë punë. Qa të si rezerve? Po. A fërëndirë e të shumë? Dhe ju me.